Kuvendi i Kosovës shpeshherë ka qenë arenë përplasjesh ndërmjet deputetëve të partisë në pushtet dhe atyre nga opozita. Në legislativën e vendit, shpesh janë përdorur fjalë e gjuhë, që në shumë raport janë konsideruar si fyese, denigruese të papërshtatshme për praktikën parlamentare. Megjithatë, deputetë të shumicës dhe të opozitës bëhen bashkë në rastet kur i gëzojnë privilegjet si përfaqësues të popullit. Përveç pagave e mëditjeve, ata bashkohen shpesh edhe në udhtime jashtë vendit, duke lënë anash kundërshtimet e pakënaqësitë mes taboreve politike. Rreth 300.000 euro do të shpenzohen nga buxheti i shtetit për bileta udhtimi jashtë vendit për nevojat e kuvendit Kosovës. Zyra prokurimit në këtë institucion ka kryer edhe procedurat e prokurimit për blerjen e këtyre biletave. Sipas njoftimit të KRPP-s, ky institucion ka përzgjedhur operatorin ekonomik për shërbimet e udhëtimit me aeroplan në vlerë prej 294.000 euro. Në këtë nder kanë aplikuar 3 kompani dhe kontrata do të jetë në kozgjatje prej 2 vitesh. Kontrata hyn në fuqi pas kadimit për mbushjes të kontratës aktuale, po shërbimet të udhëtimit me aeroplan thuhet në njoftimin për dhënien e kontratës. Deputetët e Kuvendit të Kosovës të të gjitha partive shpesh kanë qenë në thumë të kritikave për shpenzime në shumë kategori, duke përfshirë ato të udhëtimeve jashtë vendit, mëditjeve si dhe derivateve.